Nga kjo e hënë në pikën kufitare të Kakavijës, autoritetet greke kanë vendosur të lehtësojnë masat. Të gjitha ta persona që do të kalojnë nga kjo dogan drejt territorit fshinj, do t'ju duhet të paraqesin vetëm certifikatën e vaksinimit. Vendimi i qeverisë greke është vlerësuar nga udhëtarët, të cilët e kanë konsideruar si pozitiv pasi evitojnë shpenzimet e testimit. Ndërkohë, në pikën kufitare të Kapshticës ende nuk ka një urdhër për heqjen e masave kufizuese.